Hadith tjetër që të regon me të vërtet për vlerën e këti virtyti, këti morali, është se i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi vesellem, një person që e kishte, dhe thotë këtë virtyt, këtë moral, e përgëzoj duke qenë gjallë, e përgëzoj në mesin e shokëve ti me gjenet. Dhe e sa ishte duke qëndruar, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi vesellem e shokët e ti, u tha, jatëllu'u aleykumul ana rajulun min ahlil gjenne. Tash të dvjen, do të hy një njeri i cili është nga banorët e gjenetit. Dhe sahabët po shikojnë se kush po hyrën brenda, po e shohin një njeri që mjek rapi kante nga uj që kishtë marrë avdes, ndërsa të mbathurat e ti mbante në dorën e majt. Herën do thot ditën e parë. Ditën e dytë po përsëritet e njëjta gjë. Përsërit edhe ditën e tretë u përsërit e njëjta gjë. Dhe tek sahabët kjo nuk është, dhe thot, nuk është punë e thjeshtë që dikush të përgëzoj me xhenet. Do të neve na thot dikush se për shembull filan është prej xhenetive, nuk na duket ndoshta interesant. Do të thot dikujt sigurisht i duket, qëndron me të e pyet atë se si ka mundësi të arrijë. Edhe sahabët ishin të kujdesshëm këtë. Dhe Abdullah ibn Amr ibn Asi, njëri nga ata, u interesua se pse cili ishte sekreti këti njeriu që i dërguari Allahut, sallallahu aleyhi vesellem, po e përgëzon me gjenet, nërsa aj gjallë në mesin e tyre. Dhe e për cili atë shkoj të kështëpia ti dhe i të rëkiti në derë, kur doli, kjo i tha, i kam posur një problem e babajnë tim, dhe jam larguar për shtëpis, a mund të më bësh konak 3 dit. Ky njeriu ja hopi derën, tha po, si ju, dhe dhe të mundesh me ordë, me qëndru sa dhe që ti dëshira. Dhe Abdullah ibn Amr ibn As kishte shku vetëm me shiku sekretin e tij, se çfarë po bënte ky që pejgamberi alayhis salam për gjithë xhenet, dhe ai nuk ishte ndonjë njerëz i do thotë e mahnitshëm, diçka jashtë logjikës, por diçka normale. Do thotë thot Abdullah ibn Amr ibn As thotë se kur binte me fjet, fali zakonisht sikur se falën shenatan normalisht do thotë natën, dhe kur binte për të fjetur, ndodhte që gjatë natës i dilte gjumi dhe rrotullohej e përmendte Allahun e Madhërisht, e lavdëronte atë e madhërante, do thotë kjo ishte puna e tij. Dhe gjatë këtyre 3 ditëve ai s'po vrin diçka ndryshim. Do thotë diçka që më dallu ato me bot veçantë, pse pejgamberi sa e përgjoi me xhenet. Dhe kur kaluan 3 ditë, i tha këtij personi ta, un nuk kam pasur ndonjë problem me babain tim, por vetëm kam ordër me shiku se cili është sekreti yt nga se pejgamberi alayhi salam të përgëzoj me xhenet. Ky njeri tha, nuk kam diçka të veçantë, përveç asoj çka e ke po ti. Do thotë prej punëve që i kam bë, s'kam diçka tjetër të veçantë. Por duke u larguar e thret dhe i thot, përveç se e kam një punë thot që ndoshta prej saj e kam fituar xhenetin. Thot nuk ndodh asnjë natë që unë mbi me fjet dhe them o Zot, zemra jam është e pastërt. Nuk du të kem asgjë s'kam nga urrejtja, nga gjelozia, nga armisia në raport me muslimanët e tjerë. Do thot, e kam të pastërt brendësinë time. Dhe çdo kush që më ka bë mu padrejtësi, do thot, është ka bërë diçka jo të mirë në raport me mu, e ka të falur prej meje. Do thot, e ka halal prej meje. E Abdullah ibn Amr ibn Asi kuptoi tha, kjo është ajo puna që ti e ke arrit xhenetin Allahu ta zotjel, e që shumica prej neve nuk kemi mundësi me arrit atë. Prandaj kjo vepër është xheneti i kësaj bote, është rehatia e shpirtit dhe qetësia e shpirtit. Ne synojmë xhenetin e botës tjetër me punët tona, me veprat tona, por edhe në këtë botë njeriu ka mundësi që të arrijë xhenetin e shpirtit të tij. Dhe kjo është pikërisht përmes kësaj vepre, përmes këtij virtyti që të zbukurohet me të, do të bjen të flej i qetë rehat, pa ngarkesa në mendjen e tij, në zemrën e tij, do të ngritet i ktill në mëngjes dhe jeta e tij do ta jetojë të ktill.